Unë nuk do të bëj një përshkrim të kërkesës, sepse kërkesa është shumë e qartë. 18 deputetët firmëtar janë bazuar tërësisht në kushtetutën e vendit, në nenin 77 të kushtetutës dhe në rregulloren e kuvendit. Dua të sqaroj opinionin publik më së miri që kushtetuta i ka dhënë të drejtën kuvendit që në funksion të ushtrimit të kompetencave të veta, të mund të ngrejë dhe komisionet posaçme për çështje të një rëndësie të veçantë dhe mendoj, duke rivendosur një kontekst rrjedhues historik, që nga momenti i parë, i një tentative për të miratuar në Asamblen Parlamentare të Këshillit e Europës, ku Shqipëria është antare e Këshillit e Europës prej vitit 1995, dhe ku ne në Asamblen Parlamentare të Këshillit e Europës kemi dhe përfaqësohemi nga 4 antarë, në vitin 2008 ka pasur një tentativë për të miratuar një rezolut për të ashtu quajturat krime kundër njerëzimit të ndodhura në territorin e Shqipërisë nga ushtria shërimtare e Kosovës dhe më pas e konkretizuar në një rezolut të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës të miratuar në 25 janar të vitit 2011. Bazuar në raportin e antarit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, zotit Dick Marty, është në kredibilitetin institucional të kuvendit Shqipërisë, që në funksion të përmbledhjes së fakteve dhe konkluzioneve në të cilat kanë mbërritur institucionet publike shqiptare të cilat kanë hetuar, dhe përsëri në këtë kontekst do doja të sill janë vëmendje që në kuvendin e Shqipërisë në vitin 2012 ne kemi miratuar një ligj të posaçëm për t'i dhënë kompetenca jurisdiksionale task forces speciale të Oleksit për të hetuar. Të marra të gjitha së bashku me të gjitha veprimet procedurale dhe hetimore të kryera nga institucionet publike në Shqipëri dhe ndërto padyshim ai prokurorisë në nivelin prokurorisë përgjithshme dhe nivelet e prokurive vendore në qarqet apo në rrethet përkatëse, është kërkuar ngritja këtij komisioni të posaçëm, i cili të mbledh në vetvete deputet nga të gjitha grupimet këtu në kuvend dhe duke i dhënë pesh dhe duke i dhënë rëndësinë që duhet me i përfaqësim, sa më adekuat me njerëz që e njohin këtë proces, ne të arrim të bëjmë së bashku në një raport informues të gjitha këto konkluzione të arritura. Unë nuk dua sot të parapri rezultatet e këti vlerësimi, por jemi gjithë dakord që kurse si në Shqipëri nuk ka ndodhur kur krime lufte, nga ushtria shërimtare e Kosovës, nuk ka ndodhur kur krime lufte nga ushtria shërimtare e Kosovës në territorin e Kosovës, sepse bijem gjithë dakord që lufta për liri, lufta për pavarësi, lufta për qërim nuk është kur krim lufte. Dhe në këtë kontekst, por duke ruajtur kredibilitetin e procesit, do doja që bashkë me kryetarët e grupeve parlamentare të bëjmë një diskutim shumë konstruktiv për të përzgjedhur më së miri 9 deputetët e kuvendit të Shqipërisë, të cilët do të jenë pjesë e këtij komisioni. Ne nuk duhet kurrësi të politizojmë këtë detyrim që ndoshta me të drejtë disa thonë që kuvendi i Shqipërisë do ta kishte bërë edhe më herët. Por bijem gjithë dakord që jo sot jemi në një moment ku nga rezoluta dhe ku nga raporti kemi kaluar një fazë që janë ngritur akta akuza për kundrejt komandantëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Lutem dhe 2 minuta nga koha e grupit. Pra, jemi në një moment që Shqipëria, përveç një rezolutës të Asamblesë Parlamentare të Evropës, është sot në një dokument zyrtar të një dhome speciale të në kuadër të Tribunalit Hagës dhe me legjislacion të posaçëm nga kuvendi i Kosovës,
për tu verifikuar të paktën çfarë është bërë. Dhe duhet të sqaroj se ka pasur një përpjekje për të identifikuar këtë komision posaçëm të kuvendit me diçka tjetër që ka ndodhur përgjatë kësaj kohe, që ka të bëjë me përfshirjen e Lulzim Bashës në atë proces. Nuk ka të bëjë fare komisioni posaçëm me Lulzim Bashën. Nuk do ishte as pak e vërtet një gjë e tillë, sepse ne ajo që ne synojmë të bëjmë është gjithë dokumentacioni që ekziston sot në Shqipëri dhe paka shumë ne si kërkues kemi disponuar një pjesë të dokumentacionit, pra të gjithë komunikimeve që institucionet shqiptare kanë pasur edhe me institucionet e tjera të përfshira në këtë proces. Dhe ndërkohë që i bëj thirrje Lulzim Bashës që të qetësohet, nuk ka komision posaçëm për të hetuar Lulin. Do ishte humbje kohe të hetosh Lulin. Luli është një person i cili e ka vënë vulën e vet të turpit në këtë çështje, po është i takon demokratëve të çohen dhe të kërkojnë Lulit sqaroj se ç pozicion dhe ç rol ka luajtur në qoftë në gjykatën e Hagës për pozicionet që ka pasur, qoftë në UNMIK, kjo është çështje e ti. Unë jam munduar ta bëj këtë çështje publike, por do lutesha shumë që kjo nuk ka të bëjë me këtë komision. Unë jam një prej firmatarëve, sikurse jam dhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, e vetmja gjë që nuk shkon kurrë në mendje është bëj politik me një çështje që është në dobi të interesit ton kombëtar. Sqarimi i gjitha rrethanave dhe të konkluzioneve dhe përfshirja e tyre në një raport informues gjithë përfshirës është sot në dobi të imazhit të Shqipërisë. Dhe me njerë pasi ta kemi miratuar, sikur se e kemi thënë dhe në kërkes, sikur se do t'jetë dhe në projë vendim, do duhet që përmes instrumentave të diplomacisë parlamentare dhe jo vetëm, të sjarojmë rrath para Asamblen Parlamentare të Qytetit Europës, mbi atë që është ngritur mbi Shqipërin, dhe pa dyshim të sjarojmë çdo institucion tjetër që në Shqipëri nuk mendoj unë sot, por sigurisht këtë duhet ta vërtetoj më pas procesi hetimit, që të ketë pasur krime lufte, krime kundër njerëzimit e të tjera si këto, ndërkohë që ne gjithë e dim që shqiptarët e Kosovës në Shqipëri kanë ardhur si emigrant të shpërngulur nga gjenocidi serb. Në ka pasur një krim në Kosovë në vitin 1998 dhe 1999, ka qenë gjenocidi serb kundër shqiptarëve të pambrojtur. 10.000 jetë shqiptara të humbura, 20.000 gra e vajza të përdhunuar dhe 1 milion shqiptarë të shpërngulur me dhunë. Kjo është e vërtetë asaj që ka ndodhur dhe është detyra jonë që në rrethanat që lidhen me 28.000 km katror të Shqipërisë, ti sqaroj kuvendin. Nuk ka institucion tjetër që mund ta bëj më mirë se sa mund ta bëj kuvendi. Faleminderit.